Mirëmëngjesi dhe përshëndetje të nderuar televizikues. Ja, të kemi takuar përsëri bashk në programin e mëngjesit. Mirëmëngjesi Kosovë, mirëmëngjesi Agron. Mirëmëngjesi Alqet. Mirëmëngjesi dhe ju të nderuar shikues, që do të jeni zuar tashmë edhe në para ekraneve tuaja në këtë të diel prilli, në këtë të diel që është tipike pranverore, po urojë vërtet që ta keni bërë një gjumë mirë dhe jeni gati sot krejt ju që keni pushim, edhe keni ditën përpara me kalun një ditë të mirë apo një super ditë. Sigurisht edhe me u akumulu për javën që na pret, që nga nesër një javë tjetër, një javë dinamike, si ai bie nesër java e fundit të dielave për shembull në të dielave un a më thënë prezantim me uzunit të dielave. Ja, një të zakonisht mundohem të flet pak më shumë, por nuk ndodhe kur. Ja. Në rutina e zgjimit herët është aty dhe është bërë rutinë. Po për ndryshe me punu djelen, në vëdi që nga interesant, duke të cihane. Interesant, interesant. Dhe sot kemi një motivacion shtes, një pun shtes, sepse nisim një orë më herët programin, për shkak se në fakt në shtatë është para partë të tapen edhe qendrat e votimit. Është një ditë zgjedhore sot në pjesën veriore të Kosovës, në katër komuna votohet sot, votohet në Mitrovicë të Veriut, Leposavicë, Zubin Potok dhe në Veçan, andaj ne sot këtu e nisim këtë program maraton që zgjat natyrisht gjithë ditën deri edhe në shpalljen e rezultateve preliminare. Sot kemi një ditë zgjedhore, natyrisht kolegët tan janë në teren tashmë prej disa orësh, kanë shkuar në Mitrovicë, në pjesën veriore të Kosovës dhe nga atje do të na lajmërohen për fillimin ose jo, besoj që po, të votimit në hapjen e qendrave të votimit aty ku edhe janë paralajmëruar në këto katër komuna. Edhe ju dini që të ndryuar shikues, RTK-ja është ai Feniksi që themi ndonjëherë, apo jo, edhe sarë që ka ngjarje të tilla absolutisht e bën punën maksimale me gjitha ekipet që janë gjithandej, që është e përmendi dhe Alqeta në katër komunat veriore të vendit me gazetar, me kameraman, me ekipet komplete që kanë shkuar, por është një mobilizim i përgjithshëm sigurisht në televizionin e Kosovës, në radio televizionin e Kosovës për të pasur një mbulueshmëri të këtij procesi që ndodh, sepse është një proces jo i zakonshëm, apo jo, po flasim për disa specifika që siç e dim gjithë prej nesh dëshëm ose s'dëshëm ta pranojmë i ka veriu i vendit edhe këto zgjedhje në fakt mban edhe në një formë që nuk janë mbajtur më herët në vendin tonë. Po flasim për ata kontejnerët e vendosur, po flasim për një siguri që sigurisht është maksimale, edhe po flasim për një kontestim nga përfaqësuesit më mirë, ndoshta më thon të serbëve lokal, jo të serbëve vetë, sepse ka një pjesë e mirë tyne që thonë edhe se do dalin, ne po urojmë vërtet që të dalin sa më shumë në mënyrë që procesi vërtet të jetë në një formë sa më të mirë. Po, kemi edhe gazetarët tonë në teren që do të lidhemi tani me njerëm ata, por duhet të ditë pse po mbajnë këto zgjedhje që kur serbët bojkotuan institucionet e Kosovës qysh në nëntorin e 2022-shit, pastaj rrodhën ca problematika në vazhdimësi, njerëz caktua data e zgjedhjeve për ndjetor të po atë viti, por u shtye për shkak të tensioneve në veri dhe gjithmonë erdhën tani tek kjo datë prillit kur edhe është caktuar të mbahet data e zgjedhjeve. Gjithsesi, duhet përmendur që faktori ndërkombëtar BE-ja dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mënyrë të veçantë apelojnë për mbarvajtje të procesit zgjedhor si edhe gjithmonë, por edhe i gjithkori diplomatik bën thirrje për mbarvajtje të procesit zgjedhor. Kemi atje kolegët e cilët na lajmëron. Është Edina Avdiu nga Mitrovica e Veriut, e para që do të hap këtë program mëngjesi dhe e para që do të jetë në një linjë direkte. Okej, okay, po shkojmë njëra atje dhe po shohim në fakt edhe rrotën të njerëzve, apo ja nuk e dini sa janë rrotën e njerëzve duke prit me votuar se ekip që po bëhet gati me hapat qendër votimi. Na tregon Edina, apo jo? Mirëmëngjes Edina. Mirëmëngjes Edin. Përshëndesim. Po, mirëmëngjesi për juve në studio dhe për gjithë shikuesit e televizionit të Kosovës. Siç e thate dhe joni, ndodhemi këtu në Mitrovicë të Veriut, saktësisht në rrugën 7 Shtatori përballë tre rrokaqeve, këtu ku tashmë vetë është hapur një nga qendrat alternative të votimit në kontejner ku qytetarët pritet të ju drejtohen kësaj qendre për të hedhur votën e tyre për kryetar të komunës. Këtu pranë qendrës të votimit ndodhen edhe zyrtarë policorë të Kosovës, të cilët po kujdesen për rend dhe siguri gjatë këtij procesi të jashtëzakonshëm në zgjedhor. Në komunën e Mitrovicës së Veriut janë gjithsej 5 qendra të votimit, ku qytetarët sot pra do të hedhin votën e tyre. Dy nga këto qendra janë të rregullta në përshkolla, ndërsa tri të tjera, si kjo që po e shohim, janë në kontejner, pra si qendra alternative të votimit. Në Mitrovicë të Veriut
Ministerit, garojnë tre kandidat për kryetar komune, nga Lëvizja Vetëvendosje është kandidati Erden Atiç, nga Partia Demokratike garon kandidati Tauland Kelmendis, si dhe Betim Osmani garon nga iniciativa qytetare Mitrovica. Si që ka njoftuar Komisioni Qendror Zgjedhor, në komunën e Mitrovicës së Veriut, të drejtë vote kanë gjithsej 18.118 votues, të cilët pritet sot që t'ju drejtohen qendrave të votimit. Si që thash, pra kjo qendër vetëse është hapur dhe pritet që qytetarët të vinë këtu për të shfrytzuar të drejtën e tyre për të votuar. Ne do të vazhdojmë të qëndrojmë këtu gjatë ditës dhe do t'ju përcjellim zhvillimet gjatë këtij procesi të jashtëzakonshëm zgjedhor. Faleminderit Edina, po, gjithsesi do të kemi edhe lidhje të tjera të drejtë për drejta për brenda këtij programi, por edhe gjithë ditën siç edhe e tham, sepse jemi mobilizuar në orët e para të këtij mëngjesi. Kemi në Zveçan Valon Bajramin. Lidhemi me të për të kuptuar nëse janë hapur të gjitha qendrat e votimit, gjitha vendimet që janë parapart të hapen në komunën e Zveçanit. Edhe atje një, ha, veçanti sot. Po, si në tri komunat tjera, si në katër komunat në përgjithësi, pra që votohet sot në pjesën e veriore të vendit. Valon, mirëmëngjesi, përshëndetje edhe për ty. Mirëmëngjesi, Valon. Mirëmëngjesi, Agron Alketa, dhe përshëndetje për juve, pra dhe për gjithë shikuesit e televizionit publik të Kosovës, si që ceket edhe ju, tani më ashtu si edhe kolegët tjerë të radiotelevizionit të Kosovës që sot gjinte në katër komunat e veriut të Kosovës për të përcjellë procesin zgjedhor të jashtëzakonshëm për zgjedhjen e katër kryetarëve të komunave dhe po ashtu për asamblistët në dy komuna Leposaviç dhe Zveçan. Ne momentalisht gjindemi tek qendra 2901B këtu në Zveçan, është kontinjeri që është vendosur nga Komisioni Qendror Zgjedhor për t'i ofruar mundësi pra qytetarëve të komunitetit sërb këtu që jetojnë për të votuar dhe për të zgjedhur kryetarin e ardhshëm të kësaj komune. Këtu deri më tash vrehet çdo gjë qetë, vrehen patrollat e shtuara të policisë së Kosovës dhe po ashtu disa patrolla të KFOR-it që janë përreth kontejnerëve, përreth këtyre lagjeve të Zveçanit. Mirë, po deri më tash nuk vret asnjë qytetar i cili është duke pritur në radhë ose që ka mbyr për të ardhur dhe për të hedhur votën e tyre. Këto qendra janë hapur paqysh në ora 7 të mëngjesit, ndërkohë janë edhe qendra të tjera, është ajo në Zhazh, pra në shkollën fillore Isa Boletini, është qendra tjetër në Lip, po ashtu tek shkolla fillore Isa Boletini, është në Banc, në hyrje të fshatit Banc, pra dhe qendra tjetër në Serbovec, afër rrugës nacionale Hyrja. Ndërkohë që të drejtë votën në Zveçan kanë 6.998 qytetarë të komunitetit sërb. Ne, Alketa dhe Agron, do të vazhdojmë tutje t'jemi në këto qendra dhe pashtu dhe qendrat e tjera që janë vendosura në komunën e Zveçanit për të përcjellur gjithë procesin zgjedhor dhe për t'informuar shikuesit tanë me gjithë rrjedhën e këti procesit jashtëzakonshëm zgjedhor, si që ceket edhe ju për shkak të tensione dhe për shkak të bojkoti që bën liderët e listës sërbë qysh në nëntor të vitit 2022 si shenjë revolte ndaj arrestimit të ish drejtorit të policisë dhe po ashtu edhe rrethanat e tjera që ndërlidheshin me dialogun Kosovë-Serbi veçmas me ato që ka të bëjë me asociacionin e komunave me shumicë sërbë që është edhe njëra prej kërkesave pse lista sërbë bojkotoi pra këto zgjedhje duke vënë si kusht fillimisht themelimin e asociacionit dhe pastaj për të vazhduar me procesin tjetër zgjedhor, për të mos zgjatur shumë dhe për t'ju lënë mundësi edhe kolegëve të tjerë në pjesë tjera të veriut të Kosovës. Çdo gjë tash për tash është qetë, vazhdojmë të jemi këtu dhe do t'i informojmë shikuesit tan për çdo detaj, për çdo informacion që ka të bëjë me këtë proces zgjedhor. Nështë ta kisha do ashtë edhe diçka me na informuaj, e kemi edhe Besartin që përna pret nga Zupin Potoko dhe sigurisht veç pas pak po ja japim fjallin edhe ti, po do ashtë ta me na përshkru edhe pak atmosferën që është në Zveçan ku je ti duke e përcjell këtë proces. Nuk e di nëse ka njerëz eventualisht që po shihen rrugës, nëse ka mjaftueshëm policë që janë në për rrugët, nuk e di, në për qendrat kryesore, në për pikat kryesore të Zveçanit, se sigurisht në pikat ku votohet po se po është e qartë.
Agron, çdo gjë vrej edhe në rrugë tjera, në pjesë tjera të komunës së Zveçanit, qetë shumë pak qytetarë, ndonëse është edhe mëngjes herët, mirë po, patrola ka të shturat policisë veçmas tek pika që janë vendosur pra kontenjerët për të ofruar siguri pra dhe qytetarëve, po njëkohësisht për të ofruar siguri edhe punonjësve apo atyre cilët janë angazhuar nga Komisioni Qendror Zgjedhor në këta kontenjerë dhe në qendrat e tjera nëpër objektet shkollore ku pritet të votohet gjatë ditës së sotme, që është nga ora 7 e mëngjesit deri në ora 19, kur edhe do të mbyllen këto qendra. Sipas informacioneve që kemi, nuk kanë ndonjë disponim eventual nga banorët e komunitetit serb këtu. Disa informacione që kemi pas, ka 2 ditë që ju janë shpërndarë dhe disa letra kërcënuese ndaj banorëve serb që në rast se shkojnë për këto qendra të votojnë, atëherë do të hakmerë ndaj tyre dhe familjarëve të tyre. Kuptohet që këto kërcënime vijnë zakonisht nga grupet ekstremiste që veprojnë në këtë pjesë të veriut të Kosovës dhe normalisht janë të dirigjuara nga lista serbe, që është një lloj zinxhiri i qeverisë Serbisë, sepse kuptohet, të jemi realistë, që çdo direktiv merret nga Beogradi, veprohet tek lista serbe dhe pastaj bartet tek grupet ekstremiste që veprojnë në këto pjesë, cilët praktikisht edhe po i friksojnë banorët serb në këto pjesë, sepse kemi raportuar edhe herave tjera për situatën në veri, disponimi banorëve serb normal që është për të integruar, për të vazhduar jetën, për të shkolluar, për të punuar, por megjithatë kanë frikën nga këto kërcënime për familjarët e tyre. Presim pra, të shpresojmë që çdo gjë do të shkojë në rregull dhe që të shohim qytetarët serb duke votuar në për këto qendra për të zgjedhur pra liderët e tyre, asamblistët e tyre, sidomos pranë Zveçan dhe Lepo Savic, dhe të shpresojmë që do ta shohin të ardhmen e tyre duke u integruar në institucionet e Kosovës dhe për të ecur para ata dhe familjarët e tyre. Po valon. Të falenderojmë, me sa pas u fut një qytetar nëse ka qenë i pari në kontinjer për të votuar, mund këtë qenë qytetari i pari Zveçanit. Ma shuar gjithë valionit, do më thonë, ishte një kuadrë ma i hapun. Kishte policë aty. A, kishte policë, po si po. Po do më thonë, ashtë dhe një kontinjer mëra, po ashtë një pasqyrë aty. Për pasqyrë nuk besoj është një kontinjer tjetër mëra, po. Pra panesh? Janë dy kontinjer aty, apo jo? A është një kontejner që është këtu është vendosur, nuk e di. Një kontejner. Dy në një, po të themi ashtu, dy në një për shkak të hapësirës pra për të zërë edhe punonjësit, po edhe qytetarët të cilët do të shprehin eventualisht gatishmërinë për të hedhur votën e tyre për zgjedhur pra liderin e tyre të pushtetit lokal në këtë komunë. Nuk e di nëse Besniku ka vrejt, nëse ka ishte dikush, sepse isha duke raportuar ndonjë qytetar, por jo, edhe besi po mbëm me dija kameramani që nuk u vrejt asnjë qytetar që ishte deri në këto çaste në këto kontener për të votuar. Ndoshta është edhe herët, është 7:15-16 minuta, presim dhe pastaj sigurisht që do të inkuadrohemi sërish në programin e mëngjesit, por njëkohësisht edhe në edicione tjera informative në televizionin publik. Faleminderit shumë për informacionin, sigurisht do të jemi në kontakt gjatë gjithë kohës, sa jemi edhe ne këtu transmetim, mirë po gjithë ditën, sigurisht do të na i tregosh informacionet nga atje. Faleminderit Valon, punë të mbar. Sot është koha e mirë ndryshe me proceset e tjera zgjedhore që kemi patur kohë. Po e shija moti, po e shija. Ne kaluam për shembull shumë i përshtatshëm moti. E kemi në Zubin Potok Besart Galicën, kolegun ton atje, i cili tashmë është gati për të bërë dhe paraqitjen e parë televizive për sot. Sigurisht kanë qenë atje që prej orës tashmë, sepse janë zgjuar herët dhe kanë dalë në terren edhe në qendrat e votimit. Përshëndetemi menjëherë me Besartin Galica, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Besart. Mirëmëngjes si Alket, mirëmëngjes si Agron, mirëmëngjes si për të gjithë shikuesit e televizionit publik të Kosovës. Regjia kam një përsëritje të zërit në vesh nëse mund ta rregulloni këtë për shkak se do të kem probleme. E rregullojmë menjëherë, ndërkohë që ne po bëjmë pyetjen Besart nëse janë hapur të gjitha qendrat e votimit me kohë, cila është gjendja në teren aktualisht, ke diell sikurse edhe në gjithë hapësirën e territorit të Republikës sot, kështu që e tër vëmendja është tek ti momentalisht. Edhe besoj që edhe problemi me audio në zgjidh. Po Alket, po shpresoj që është rregulluar edhe ky problem teknik. Nuk është rregulluar, atëherë më duhet të shkëputem nga dëgjuesët.
Atër të dashur shikues të televizionit publik të Kosovës, jemi në dalit të Zubin, po toko kjo është edhe qendra më e madhe ku pritet të votojnë rreth 4111 qytetarë të kësaj pjesë të Republikës së Kosovës. Krejt çka kemi parë nga Mitrovica, nga qendra Mitrovicës, pra deri në Zubin, po toko është një atmosferë e qetë, një kohë e mirë, ndërkohë që aktualisht zyrtarët e Komisionit Qendror Zgjedhor janë duke bërë përgatitjet për qytetarët të cilët do të vinë dhe të shfrytëzojnë të drejtën e tyre kushtetuese pra për të votuar në zgjedhjet e jashtëzakonshme në 4 komunat veriore të Mitrovicës. Pra kemi forcat policore të cilat edhe po sigurojnë terrenin, pra që gjithçka të shkojë qetë ashtu siç edhe pritet. Pra është qetësi absolute, ndërkohë që edhe si që thashtë edhe në fillim, akoma asë një qytetar nuk ka ardhur që të votoj pra në qendrën e votimit 2813B. Do të lidhëm sërish me studion, pasi që kisha një përstriti të zërit në vesh, nëse më dëgjoni në studio, Alketa Gran? Po, ja, dëgjum edhe i marim informacionën të para, kështë që sigurisht do të rilidhimi prap besat që të qëtë. Kërkoj falje për shkak që kisha përstriti të zërit. Shumë e qartë edhe shumë e kuptueshme besat. Të kuptojmë edhe të mirë kuptojmë, sigurisht. Sarë që ke një informacion, sigurisht, veç kërkoj linjën edhe do t'jemi aty të këtimi njërë. Faleminderit, Besart, kaluajmë... Po shkojmë tash në Lepo Savica, po jo është të gazetari unë Hysni Demaku, dhe ajo që po e shojmë nga kjo pomi, është moti ndryshë nga tri qendra tjera dhe nga pëmduket gjithë teritori vendit. Paska mjegull. Paska mjegull atje, edhe po shpesoj që kjo ka të bëjveç me motin, jo me kështu. Me situatën e përgjithshme. E lidhe pak me situatën e përgjithshme. Dhe mjegull, ujku do mjegull. Ishte një urim, urim, ma mirë. Urim, urim, dhe vërtet. Hysni. Mirë me nxesa Gran, mirë me nxesa Alketa, po në fakt për dalim prej komunave tjera veriore të cilat sot kanë zgjedhje, dhe komuna e Lepo Savicit është edhe me largë me kilometra, dikon është 35 kilometra largë Mitrovicës së jugut. Si që po e shini, jemi afer një qendrës e votimit, pra komuna e Lepo Savicit ka 5 qendra të votimit dhe në bazë të komisionit qendror të zgjedhjeve i ka 13.308 votus, që kanë të drejt të votojnë. Para me heret kanë aplikuar 3 parti pra që të marrin pjesë në këto zgjedhje me 3 kandidat për kryetarët komunave, po në fakt si që dim 2 ditë me parë kryetari i partisë së Serbëve të Kosovës, Aleksandar Jablanović, është tërhequr nga gara me arsytimin se nuk ka kushte që të mbatë zgjedhje, dhe në fakt janë edhe Partia Demokratike e Kosovës me kandidatin Albulena Hetemi, e cila garan për të parën e komunës se Lepo Savici, gjithashtu edhe Levizia Vetëvendose me Lulzim Hetemin, pra që garojnë për kryetar komune. Edhe komuna e Lepo Savici, si kur komuna e Zubin Potokut, përveç zgjedhjeve për kryetarët komunës, mban edhe zgjedhjet për asamble komunale. Janë 3 fshatra, Alketa dhe Agran, me shumicë shqiptare që janë Bistrica, Kosova dhe Ceraja, ku ka më shumë shqiptar, e që ne gjatë ditës do t'i vizitojmë, po e shojmë që në këtë qendër, në fakt, në këtë mëngjes, nuk ka interesim qytetarëve që të votojnë. Po e zi. Ndoshta për këtë orë të mëngjesit, kanë zgjedhur qytetarët të zgjohen pak më vonë edhe të dalin në qendrat e votimit. Ju do t'jeni atje gjithë ditën dhe natyrisht do të na raportoni për çdo zhvillim. Hysit, falenderojmë për këtë lidhje të parë. Ajo që është e rëndësishme, faleminderit Hysi, ajo që është e rëndësishme edhe që na e thanë edhe kolegët tanë gazetarë që i kemi në për teren, është fakti që absolutisht, edhe pse janë sigurisht minutat e para, po shpresojmë që është një indikacion i mirë për këtë procesin që ka me qenë gjatë gjithë ditës, është qetë, policia është aty, qytetarët, qendrat e votimit pra janë të hapura, edhe po presim qytetarët e parë që të dalin të votojnë, edhe që është thamë është këtë natyrshme, këtë normale, secilin proces zgjedhor ndodh që sigurisht në minutat e parë normalisht ka një tempo më të ulët, më të ngadalshëm të qytetarëve që dalin, por këtu e kemi edhe një specifik tjetër sepse është një numër dukshëm më i vogël i qytetarëve që votojnë, kështu që probabiliteti normalisht është i qartë. Me sa lexova janë 49057 qytetarë që presin ti drejtohen. Më pak se aq, 45000 pak, më shumë se 45000 po. Qendrave të votimit, por megjithatë sipas të gjitha paralajmërimeve rezultati pa marr parasysh pjesëmarrjen do të njihet, kështu kanë paralajmëruar edhe institucionet gjetëse do të
kemi sigurisht edhe konferencat e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në orët vijuese, pastaj edhe bisedat në studio që nuk ua tham se këtë do ta kemi, do të kemi. Kur me pas ku, kur me gjetë ku. Disa mysafir në studio me cilët do të trajtojmë sigurisht edhe temën e rëndësishme të ditës së zgjedhjeve. Mazlum Baraliu është analist, ish kryeshef ekzekutiv i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, do të jetë me ne vetëm pas pak, të nderuar teleshikuar, për të diskutuar pikërisht për këtë ditë, dita Z, dita e zgjedhjeve në komunë, në katër komunat e veriut të Kosovës. Mirë, kemi edhe mysafir të tjerë, dhe sigurisht këtë programi mëngjesit sot jo krejt, pjesa më e madhe e programit të mëngjesit do t'i kushtohet të këtij procesi zgjedhor, edhe kemi sigurisht edhe mysafir të tjerë dhe tema të tjera që do t'i trajtojmë ndërkohë, mirë, po prioriteti normalisht është procesi në katër komunat veriore të vendit. Do ta kemi edhe Kadri Kryeziun, ish gjyqtarin e Kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe doktor shkencë i shkencave juridike, mirë, prej hartuesve të Kushtetutës së Kosovës. Se bylegji profesor njohës i marrëdhënieve ndërkombëtare do të na bashkohet në pjesën e tretë programit nderuar të rishikues për të diskutuar pikërisht për mbarvajtjen e procesit zgjedhor, se çka na çoi deri në këtë proces zgjedhor dhe gjitha dinamikat që e karakterizuan gjithë situatën politike prej muajsh tashmë dhe deri tek kjo ditë ku ne edhe po shënojmë zgjedhjet ose zgjedhjen e kryetarëve të katër komunave të veriut të Kosovës. Do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë në pjesën e tretë programit profesorin Bytyçi. Pastaj kemi edhe korrespondentët tonë në Beograd dhe në Bruksel, ato që gjithmonë prej vitesh tashmë përcjellin gjithë proceset politike që i kanë përcjell me radhë të gjitha ato, është një ecajake e rëndësishme me situata dhe momente të rëndësishme që kanë shënuar politikën vendore. Ana Mari Repiç është gazetare që në lajmërohet nga Beogradi dhe Gjeraçina Tuhina gazetare që në lajmërohet nga Brukseli për të parë edhe për dëgjuar të më edhe opinionet e bashkisë ndërkombëtare, por edhe reagimet në Beogradi dhe më gjerë sa i përket procesit zgjedhor. Që sigurisht janë të rëndësishme dhe ato, duke pas parasysh procesin dhe lidhjen e këtij procesi. Në fakt kemi pasur edhe reagime të shumta ndërkombëtare që na kanë ardhur edhe nga Amerika dhe nga Evropa dhe këtë kjo në përkraje të asaj që po ndodh sot në veriun e vendit. Pra në përkraje të këtij procesi që është normal zgjedhor sepse tek e fundit sigurisht e kemi pasur, e tham, një shtyrje edhe kjo është data e fundit për mbajtjen e zgjedhjeve. Kemi Besart Galicën në fakt, që po na pret tashmë ka një intervistë. Besartin e kemi në Zubin Potok. Cilat janë trejat e fundit, Galica, që na sjell nga atje? Alketa, për pak minuta për dresa dhe kolegët tjerë janë duke raportuar, do të kemi edhe zyrtarin e KQZ-së i cili do të japë edhe të dhënat e fundit. Tashmë veç se ka nisur raportimi i tij për mediat, ne do të afrohemi gradualisht, pasi që kemi edhe kolegë tjerë të medjave të tjera të cilat po raportojnë. Do ta bëjmë ndoshta një lidhje kështu që të mund të marrim një për votim për zgjedhjet për kryetar komune. Zotri Shabani, e përmendit faktin që fillimisht keni pasur pak vështirësi, cilat janë ato vështirësi që keni pasur? Vështirësitë e organizimit gjatë transportit dhe shpërndarjes, por megjithatë gjithçka ka arritur me kohë. Deri më tani, a ka ndonjë person që ka ardhur me votu? Jo, ende akoma. Çka përmend për këtë proces, zotri Shabani? Po presim që çdo votues i cili është interesuar të shfrytëzoj të drejtën për të zgjedhur dhe për të zgjedhur, të shfrytëzoj mundësinë edhe qoftë edhe në këto kushte të jashtëzakonshme, vetë fakti që edhe këto zgjedhje janë të tilla, shpresojmë që votuesit do të përgjigjen pozitivisht dhe do të shfrytëzojnë të drejtën e tyre për të votuar. A mund të shëllë njërë një përmbledhje të lutëm të gjithë sa votues pritën për shkak se erdhëm vonë 3 media tjera? Sa i përket daljes e numrit të votuesve nga 4.111 votues, për momentin nuk mund të them ndonjë një parashikim se çfarë, po shpresojmë që të paktën rreth 8% do të përgjigjen nga numri i tërsishëm i votuesve. Sipas parametrave dhe sondazheve të bëra nga mediat e ndryshme dhe analizave të njerëzve që merren me këtë punë. Janë këto dhe domethënë cilat zona pritet me votim? Kjo qendër e votimit ka 3 vend votime. Vend votimi numër 1, 2 edhe 3 ku votohet edhe me kusht. Qendrat e votimit në Zubin Potok. Do të thonë këtu janë fuzionu edhe të trija vend votimet do të votohet në një vend votim. Sa i përket sigurisë, sa jeni të kënaqur me ato se çfarë është ofruar? Sa i përket çështës së sigurisë, për momentin gjithçka është në rregull, dhe shpresojmë se ashtu siç ka filluar edhe do të përfundojmë.
E pom disa vëzhgues, nëse a kuptova, ishin nga komuniteti serb, apo edhe nga komuniteti serb që janë pjesë. Në këtë vend votim, jo, po në vend votime tjera, në qendra tjera të votimit ka. Bisedë me ta më thanë që jenë prej organizatave qeveritare. A ka ndonjë temë lloj vëzhguesi prej organizatave qeveritare që i përket komunitetit serb netit e kanë vetur në parkuar pas këtij kampanje? Sa i përket çështës së votuesve të njëjtit, ende nuk janë lajmëruar, sepse në të kundërtën detyrimisht ne i evidentojmë. Deri këtë moment ata nuk janë paraqitur në qendrën tonë të votimit. Po vëzhgues të partive politike? Në këtë këshill të vend votimit nuk ka asnjë përfaqësues të asnjë subjekti politik. Pse? Sepse. Apo i vjen se asnjë fshat ose asnjë votues i komunitetit shqiptar nuk kanë këtë vëllëtim gjithë nga komuniteti serb apo? Jo, ka votues edhe të komunitetit shqiptar, po cilat vend banime nuk mund të theme që jam prej komunës Gjilan, duk di qëka të themë se cilat fshatra janë. Zoti Shaban, do të thotë asë një monitorus nuk është të, a është dikush, konkretisht? Qoftë prej organizatave qeveritare, qoftë prej bashkimit evropian, apo qoftë edhe prej partive politike? Për momentin, deri tani, sa është hapë kjo qendër e votimit, nuk kemi të regjistruar ndë një vëzhgus, apo qoftë vendor, apo i jashtëm. Për momentin jo. Qofshin të rumë. Atëherë, të nderuar shikues, do të shmangemi pak për shkak se jemi tri ekipe të televizionëve të ndryshme të cilat raportojmë, do të bëjmë një vend tjetër. Lorik, nëse mund ta heqësh kamerën, pra kërkoj falje shikuesve për këto lëvizje që për shkak se jemi në numër shumë afër me ekipet e tjera. Pra, jemi në dalje të Zubin Potok në Veli Breg, në këtë qendër të vendvotimit nuk monitorohet realisht nga askush. As nga vëzhguesit e Bashkimit Evropian, as të organizatave qeveritare, po as të subjekteve politike. Pra, morëm një përgjigje nga zyrtari i KÇZ-s, i cili tha sepse që nuk e di se çfarë do të nënkuptonte. Megjithatë, forcat policore janë këtu për të siguruar gjithçka. Gjithçka është e qetë, qytetarët e kësaj zone lirisht mund të vinë dhe të kryejnë të drejtën e tyre kushtetuese, pra për të votuar. Gjithsesi, në ekipin mua është kameramani Lorik Salihu, inxhinieri teknik Mendor Vinarci dhe shoferi Sejdi Ilaci. Pra ne do të jemi këtu dhe do të vizitojmë edhe qendrat e tjera për të parë nga afër se si po shkon ky proces. Realisht janë vetëm gazetarët ata të cilët po e monitorojnë këtë proces të votimit të zgjedhjeve të jashtëzakonshme të 23 prillit këtu në katër komunat veriore të Mitrovicës. Studio. Po, Besart, mirë, pak e çuditshme që nuk ka vëzhgues, ha, vëzhgues të huaj që e përcjellin këtë proces në atë pikë ku je ti dhe ku po raporton. Besart, po shpresoj, nuk e di, po shpresoj që veç ju ka dalë gjumi pak e zbëvon, ha, me që e djelësat. Më dëgjove një përgjigje nga zyrtari i KÇZ-s që ishte mjaft interesante, pra tha sepse, nuk e di se çfarë do të nënkuptoj ajo, megjithatë nuk ishte diçka që do duhet thuaj, por ta shohim se si po shkon ky proces. Pra edhe një herë, gjithçka është e qetë, policia është këtu, nuk ka asgjë për të shqetësuar. Kjo është e rëndësishme, kjo është informacioni më i rëndësishëm që po e marrim sot edhe që po shpresoj edhe po urrej që ta marrim gjatë gjithë ditës, gjatë gjithë këtij procesi zgjedhor në këto katër komuna ku kemi zgjedhje sot. Besat, faleminderit. Faleminderit Galica. Vetë zgjedhjet në përgjithësi janë akt demokratik, janë akt qytetar që do duhet respektohet nga secili prej nesh, qoftë Mitrovicë e Veriut, qoftë gjithandej nëpër Kosovë. Është test i demokracisë. Kosova e ka kaluar disa herë dhe ka kaluar me shumë sukses këtë proces. Urojmë që edhe sot të jetë një ditë pikërisht e tillë, e suksesshme si proces demokratik me zgjedhje, edhe pse të jashtëzakonshme, por demokratike gjithashtu. A e shëtu të thejme se se thame ende, e prit, se kemi ku, prit, a je përgutë? Jo, përgutë, jo, këtu e gjithë ditën jemi, pa, pa, e kemi një mos shumë të mirë, sa të thame, edhe si pas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, informacione që kemi marë, edhe që ju e dini kemi një bashkëpunim të kahershëm e ta, dhe të gjithë më nxesh shumë, edhe shumë të shpesht. Sot moti është shumë i mirë dhe po e shon në Mitrovicë për shembull, sot nga 13 në regjionin e Mitrovicës, nga 3 në fakt që është ka aguar mëngjesi, maksimale do të jetë në
18 deri në 19 gradë Celsius, sigurisht mund të ketë edhe vranësira, të cilat në vende-vende mund të cilin edhe reshe të një intensiteti të dobët të shiut, në ku patëm mjegull në Leposavec, apo në Leposavec ishte hysi edhe po si komuna më e lartë. Më e lartë, prandaj po besoj që kjo është arsyeja. 3 deri në 5, pra është minimalja, nga 17 në 20 është maksimalja. Por e ditës për sot. Edhe në Leposavec do të ketë kthjellime në mesditë. Në mesditë, veç pas pak. Pas pak. Veç pas pak. Ashtu, ashtu se hiqet. Paraqitin tjetër e kemi pa mjegull. Sigurisht do të çojmë ashtu pikërisht. Deri në 20 maksimumi do të arrijë sot në Prizren dhe Gjakovsi edhe çdo herë janë dy qytetet që janë më të ngrohta dhe sot do të arrijnë maksimale me 20 gradë, një ditë tipike pranverore të nderuar televizikues. E tani për cilin tek ju një kronologji ngjarjes që quan deri tek 23 prilli. Jo vetëm që është ditë e diel, është ditë pranvere, ditë e bukur, por është një ditë e rëndësishme për Kosovën, e quajtur kështu sepse po mbahen zgjedhjet në pjesën veriore të saj. Pra si erdhën deri këtu, a? Pak a shumë si erdhën deri tek kjo ditë. Mirë, se nuk janë zgjedhjet e zakonshme, pra po këtë e thamë di. Sot qytetarët me të drejtë vote në katër komunat në veri të Kosovës, të banuara me shumicë serbe, do t'ju drejtojnë qendrave të votimit për të zgjedhur katër kryetar të rinj dhe dy përbërje të reja të asambleve komunale. Ndryshe nga e kaluara, këto zgjedhje po bojkotohen nga partia më e madhe e serbëve në Kosovë, Lista Serbe. Zgjedhjet e parakoshme të 23 prillit erdhën si rezultati dorëheqjes më 5 nëntor të vitit 2022 të kryetarëve të Mitrovicës së Veriut, Leposavicit, Zveçanit e Zubin Potokut nga Lista Serbe. Ata së bashku me asamblistët komunal dhe zyrtar të tjerë nga sektori i sigurisë e drejtësisë e morën këtë vendim në shenjë pakënaqësie me vendimin e qeverisë së Kosovës, i cili obligonte serbët t'i vendosnin targat e makinave të tyre të lëshuara nga Serbia me ato RKS. Dorëheqjet krijuan vakum institucional dhe bën që mbajtja e zgjedhjeve të jashtëzakonshme të caktohej fillimisht për datën 18 dhjetor të po atij viti, proces ky që u anulua pas rritjes së tensioneve në veri. Tensionet vazhduan ditët në vazhdim, me disa incidente me armë zjarri dhe me vendosjen e barikadave në rrugët që qonin drejt dy vendkalimeve kufitare me Serbinë, Jarinj dhe Bërnjak. Barikadat u vendosën pas arrestimit të ish policit serb të Kosovës Dejan Pantiç, i akuzuar për sulm kundër zyrtarëve zgjedhor. Ato u hoqën pas disa javësh, përkatësisht pasi Pantiçit i u ndryshua masa e paraburgimit me atë të arrestit shtëpiak. Kosova dhe Serbia ndërkohë arritën marrëveshje për çështjen e targave. Në procesin e sotëm zgjedhor që po zhvillohet në katër komunat e Veriut, po garojnë 11 kandidat, dy prej të cilëve vinë nga komuniteti serb. Subjektet në garë janë Iniciativa Qytetare Mitrovica, Partia Demokratike e Kosovës, Partia e Serbëve të Kosovës, Lëvizja Vetëvendosje, si dhe një kandidate e pavarur. Zgjedhjet do të mbahen edhe për të zgjedhur dy asamble të reja komunale në Leposavic dhe në Zveçan. Numri i përgjithshëm i qytetarëve që mund të votojnë sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është 45.095 qytetarë. Me 23 mars, një ditë pas përfundimit të afatit për paraqitjen e kandidaturave në KQZ, Lista Serbe ka bërë publike se nuk do të marrë pjesë në zgjedhje, siç u shprehën ata, për shkak të pasojave të dhunës së vazhdueshme institucionale. Procesi i votimit për zgjedhjet në Kosovë zakonisht zhvillohet në shkolla. Sipas zyrtarëve në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në pjesën veriore, në të kaluarën janë hapur 44 qendra të votimit, por për zgjedhjet e sotme bëhet e ditur se do të jenë 19 qendra votimi, 13 prej të cilave janë vendosur në kontejner. Kjo pasi që sipas KQZ-s, hapja e qendrave të votimit në shumë shkolla në këto zgjedhje ishte e pamundur, pasi ato kontrollohen nga strukturat që punojnë sipas sistemit të Serbisë, struktura këto që kundërshtojnë zgjedhjet. Prandaj, KQZ bën të ditur se ka hapur qendra alternative, të cilat do të jenë në kontejner dhe do të vendosen në lokacione të ndryshme në katër komunat në veri. Gjithashtu, zyrtar në KQZ përmes një komunikate ka njoftuar se janë akredituar 357 vëzhgues për zgjedhjet lokale në komunat veriore. Në këtë numër hyjnë vëzhguesit e subjekteve politike, vëzhgues nga përfaqësitë huaja në Kosovë, përfaqësues medial, si dhe organizata joqeveritare.